Edhe kur hika tani, ka ndryshu gjonat e bando, ne kena qenë, kena bo probleme të ri, ne, unë Tironën, Shqipërinë, unë e kam përthollu, a kupton? Unë jam përsërit në çdo lloj vepre, i bi pastaj Në këtë grupin tënd ti si e ma si të ka një mu Zoti, të ka shu në rrugë tamam. Po jo, nëse kam çuna sa dush, janë më çuna sa dush, janë rregulluar me familje, me gjona, shohin jetën nga Jo, nga sa jeni me famë, po flas për këtë Pa mirë, se kam ekraneve, sa jeni në ekrane. Ka shok, ças, kena shok sa dushës, s'kan dal kurrë në kamera për skandal. Ky flet për ata të VIP-s, nuk Ah, flet të VIP-s. Qa VIP e unë? Flet për ata të Instagramit, për ata të Po TikTokut. mirë, më rregull, po tani varet për nga jeta, sikur merresh për shembull me muzikë. Po këta e njohim më profe sa ata tjerë si O, si o njohim, bando, s'na ti e di varet. vetë se je më me muzikë, po po të merresh me muzikë, të rish nëpër lokale, nëpër neja, kupto. Nuk të bëhet më u martu, vllai. Rap ja, shumë e Po s'të vërtetë. bëhet, o vlla, rradh parë herë, se ke të bësh vetëm me Si ka mundësi o, o, profe Ols, asnjë prej artistave nuk është martuar, s'ka Po e familje. di Si ka pse, mundësi? kanë të bëjnë në radhë parë jeta që bëjnë është e natës. Në radhë dytë, shohin vetëm kurvlliqe, vlla. Kanë frikë me u martu. Ha kupton. Ore po, e kanë bëjnë një të shturur o bando, kap merr njëri tjetrit varikarin, e kupton? E thot ai që Bëhet i jetë, bëhet i jetë, domethënë, edhe normal është shok. Pastaj femra do përkushtim o bandit, nëse do mendosh me jetu me i femër e me bo familje, duhet me u përkushtu vllai. Jo kur të marrë profesori në 3 të mëngjesit dalësh ti, si del dot mo. I del me pas i hall të madh ose i gjo, po hajde ti të pim për qef, i bi pastaj do dalë që i herdi, po me dal i herë në 3 ditë s'bo, se o do bësh, o do mash familjen, o do bësh qef, o vlla. Dy gjona ka familja. Kështu që Kanë zgjedhur atë që kanë zgjedhur. Varet ça zgjedh, vlla, tani zgjedhje. Po vlla, kur të bie kur ta marrësh familjen në dorë, vlla, i duhet me i menu këto që duhet me anashkalu shumë gjona. Kurse jetën që kanë ata muzikantët po flasin, vlla, është e zorshme. Është Po sikletshme. sa zot, ose gjë skorët. Po është e sikletshme, vlla, se ti je 3 e premte të shtunë je herë 48 Po, orë. Asi jo, ke familjar që i kanë burrat pilota avionash, kamionash që si vinë në shtëpi me ka 2 javë. Po është tjetër mënyrë jetë ajo, o bando, këta arrin me kurta me femra që ven duan të dalin të argëtohen, të pinë viza dhe alkool edhe të kalojnë bukur. Edhe janë me ambientin e tillë tërkohën. Rob shmota se më ka pish frika, brother, se unë jetën personale, jetën private temen, se di kur kush është njerëz që më njohin, unë i kam çdo gjë perfekt, bro, çdo gjë. S'bëhet fjalë, po privatësia është privatësia, po. Unë kur s'kam e shpërndash të privatësinë, në jetën time. Diskutohet valla si me shpërndaj. As fëmijë, as grua, as gjë. Po vllai, mu edhe ke onin vetëm se prej gangës e bur. Me gangun atje, e kupton, u bo edhe kanë gec, po qa thue, po se me shef të madh kurrë në jetë se kisha nxjerr. Po gjë. Po se janë njerëz të këqij me prova, e kupton? Por po. Bravo. Janë njerëzit o vlla, e kupton se këtu janë bërë njerëzit pa parashikueshëm, vlla, të provokojnë në gjona që a ke parasysh duhet mi Po ushqim. po me mytë, por to Po jo, të mirë po. A ke parasysh, ta kupton, të nxjerrin foto familjarësh, ta janë bë plera fare, vlla, ti ja ke punë me mua, hajde vritë, rrot karin, bo çfarë dush. Po ç'punë ke me familjen ashtu? E ajo është një diçka Nazar që Po pra prova, po ne po të them se ne jena në rrjet social, e dim, po njerëzit janë bërë shumë të flliqtë, vlla, janë bërë shumë, domethënë ai Po, thot, shumë, po. ai thot vet, hajde më shir roptër, hajde më mytër, a kupton? Hajde Po, se unë shona po. u rrot kari, po ikë myt vetëm, pse do me marrë edhe mu me vete? Me më mshav. Fix. Ikë vlla, të shmërzit jeta. Po ikë hullu në me lej ura, ne, maro punë. Pse do me marrë më qaf muti, me mirë mu që më fut në burg, po më le dhe familjen rrugëve, është. Me pak fjalë o Aver me Kupto, ata. është boj gjë që se ne kena ne tu, kena bo gallata, po këta kanë dalë jashtë durve, Këta janë dy, këta profesor, këta janë këtë dy fytyrë, apo. Kanë dalë jashtë durve, vlla, kanë dalë jashtë durve, jashtë gjitha limiteve të shoqërisë, gjona që. A kupton se unë kam familje, o shok, unë s'e imagjinoj dot me ta qit nonën tate profesor në internet. Se, se, a kupton, nuk ma kap imagjinata, o vlla. Nuk ma kap truni me e ditë se kush është nona jote, jo me me ta qit. Po edhe me e ditë se kush është nona jote, në qoftë se s'të kam shok që për respekt mund ta di, po jo me, me imagjinu tani si ta gjej nonën e profesorit ta hodh në internet. A kupton ti, o vlla? Është është bë ka ik çdo gjë jashtë kontrolli, valla kanë ik për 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 që pi o profe ka marr dita se çdo se kanë shpërnda familjar edhe edhe thojt kena me hek me pinca. Po për zotin janë gjona shumë të këqija, valla janë gjona që s'kan nuk kanë nuk kanë kufi, valla, s'kan s'kan burrni, s'kan asnjë gjë, a kupton se as gangsterllik, as je je varikar, je për mendimin tim. Kush bë këto gjeste është njeriu më i degjeneruar që mund të marrë toka, a kupton? Vlla, ke inat ti me, me profesorin. Po ikër e gjuj, ai ka der. Ikër e myte. Po, ta, dhe si kam se gjona. O, le ta lëm shumë abet se më kap ai mong. Të kap edhe mu më kap, është se tani o vlla. S'janë janë gjona jashtë jashtë normale, se vlla janë gjona që s'mundet me i bë i burrë ose i, i femër, as edhe femrat s'i bëjnë këto gjona. Edhe prandaj ja, vetëm për këtë gjë jam bo pishman për ke unë, vlla. Se i kam pa, ku kam thonë me vete, dalin dhe e bëjnë në i qes, në i gjos. Po, e të modifikojnë, të modifikojnë djalin e nanën, e të modifikojnë njerëz. Nuk ma ujë pilafi, vlla. Rob të motra, rob të motra, bro. Vetëm sha gjasë s'falet. Gjithë sha mund t'ja falë, edhe të sha me ta falë, vari karin, më ke shajt, ik si si rob, nuk du më marrë me ty, je i falë, mik, ik. E vlla sha robi nxehet, o vlla mund zjena ne mund të më shash ti mu i llaf këtu vari ka, e na kuptoj ikën Hajde, se jam këtu, jam Kurse i gjo që ti e bo me paramendim, me vet vet me me vetëdije, me të gjitha, se ti Po mirë o Nazar, dakord. Po kur ai që e bën, për shembull, është e, i çmendur, o vlla, që po ta çosh te psikiatria, ata thon po, ky është i smur psikik. Po çfarë po them pra, po, po janë po, po janë bo të gjithë su, pa ata po thosha edhe unë janë bo të gjithë të smur këtu, o vlla. Kur janë të smur, ore vlla, s'ke s'duhet dhënë si fare. S'bohet fjalë, s'bohet fjalë, po muhabeti është ja pra se i Jo, ai ka ka një grup shoqëror që atij i duket sharja si pjesë e famës, se unë e kuptoj atë. Dhe ai ka shpërnda foto familjare. Gabim të madh ka bërë. Gjoj se sekond. Ore, unë un i them këtë. Atij i duket e shara, se ai është edhe çun me lekë, ai nuk ka nevojë për lekë, me sa kam kuptuar unë. Ka nevojë për asnjë gjë. Ashtu, tani. Po e ka marrë rrëmbulla dhe atë tunet me, me, me këto. Ore, ai ka ngecur në këtë lloj sporti o bandit, sepse i kanë thënë që fama është e mirë. Nga fama ai mund të kapi ndonjë femër, ndonjë dashnore, me një cep, i nxjerrin na një këta. Ore vlla, atë e kanë këta që s'kan lek, po kanë famë, kanë interes ta mbajnë aty. Se ju duhet, si puna jonë që vemi në kalçeto, na duhet njëri që bën gola. Na duhet i portier. Po na duhet një portier, e kupton? Ai u duhet këtij grupit shoqëror dhe këta i thonë se jam shumë i sigurt unë ore, që shahet me ndonjërin ai, po dhe mund të flasi se s'dua të përmend emra. Edhe janë shok në privat, o vlla, dhe aty thonë e do puna, e do fama, kot pa lidhje, varikari. Edhe dalin aty shahen prapë edhe han prapë makarona. Ajo është e kuptueshme. Ai ka ngecur, kot. Ai ka ngecur. Ka ngecur ai pa atit s'i takon fare, sa si haka, pa si jo. Unë e kam taku. Meti o çuni, mirë në jetë private, o vlla. Me i shku Metit në Zvicër për të respektot në gjëndet për çdo gjë, se unë e kam taku. Po këto gjëra kanë ngec kot, kanë ngec për këtë. Po, po kanë ngecur pra sepse ideja është këtu, edhe po të folësh privat me Metin, o bandit, folësh në jetë private me Metin, Me rob shpije thot edhe ma bo Allah dhe një mijë herë edhe kam, e kupto, është njeri pozitiv, nuk është negativ. Po këtu, kur dalin këtu, këtu është tjetër muhabet. Këtu njerëzit janë tjetër, i kam vënë re, këtu janë tjetër muhabet njerëzit. Është mënyra se si funksionon rrjeti social. Këtu, vëllai, këtu njerëzit po dilshin jashtë vetes. Ore Nazar, po ti këtu shikon live një X person, është duke sharë të gjallë të vdekur, e, dhe ka njerëz që i thonë bravo në koment, dhe ditën tjetër e shikon me atë që i shau të gjallë dhe të vdekur duke i thënë o vlla njëri tjetrit. Për, për kokë familjes o profe, kam qenë në Shqipëni, se, po kam shkoj në Shqipëni ka herë, po për kokë familjes sa ardhi në Shqipëni, unë e gjithmonë kam qef me rreh si bojnë live në TikTok. Do më ta thonë drejtën. Edhe do t'i rraf, s'kan me pas pështim. Po sa herë vin në Shqipëni o profe, për qet pije mu bon thelem krejt ikun me pushime. Krejt! Sa në Gjermani, mi ikë nuk, edhe nuk jemi në një krop, do më thënë, edhe për të me dalë jashtë Tirane, po që e për këtë qarkullimit Tiranës, jo si kom i rre, po kom i shtrydhër të motra. E s'ka me pas as bole me denoncu. Mirë, mirë, ajo, për të denoncuar atë, e mund ta bëjnë atë? E ba, e ba, po, atje janë më ndryshe. Në Shqipëri janë më ndryshe, po se këtu ke shtet o profe, këtu s'bot në Angli s'bot gjëra që se ke shumë mbrojtje nga shteti këtu. Këtu s'ke pështim, je po filani, je po fisteku këtu në Angli. Këtu të vinë të bëjnë pranka të vëlla, nuk ju ha kari fare. Aty, të t'jesh ku, kush duash. Që kjo janë problemi pa, kurse në Shqipëri jo bro, në Shqipëri ke pak më shumë mundësi jo bun me jau shi pak rrop. me qetësi. Problemi është vllai se duhet me i rraf, me i rraf jashtë kamerave, mes me mes me ditë hiç se e rraf e ti. Edhe s'ka të bëj denoncim në ajër. Po brother, po si do të fundit a, a, a bona një zonë, të, të ndaj në shtëpi live e merrem në prank ato vëlla. Më thynë në shtëpinë e çdo gjë. Po vajt kush vajt çfarë emri kanë thonë. Emrin tim, o bishtë, të përmendet emri jem, emri jem është me 5 yje. Po nëse s'ke pas ti telefonata, kontakte. As si gjë, më brother, as si gjë. Pa çfarë me të bërë vëlla, se ti nëse s'më thu mua ol Po, ti le po, rrife, po pse e me- rraf me- unionin në rrugë, s'bo do të bëj këti vëlla. Ora, po boll me të majt në për firma, në për në për Po s'bo fjalë. Për ke, për ke thoj ti bando? Të me kuptu, e ka folën për njerëz se s'du me fol, se kam drejt me përmend. Nuk lejohen emrat. Mhm. Po ty, ne më duket se pa me me dëgjoj zëri jot. Po jo, më po shazon. Jo, bro, ky ka qenë live, bro, unë nga e maj men atë notë. Do të marrë që pyete Olz Nazarin në më Ky ka qenë live, bro, shok. Ka qenë live. Edhe ka thonë dhe live. I pse Unë ja nxora letrën. Prapu ka pas ja nxjerra spiunin. Unë im të i vujt të biruca, se vujnë këta motorshimat si më thonë mua, o, o, jo po tutesh, jo po sa e vërtetë. E kam Po jo, bro, bro, ne po Unë, them vëlla. kur shkoj atje o prove, vazhdoj të numëru pllakat o prove, se mi truni o prove. Po, pra- Shmenda komplet. Po prandaj për se Po, me s'është të mo, po s'është mo me i bo gjonat për për këta vëlla. Për të qenë, për të qenë bando je i mëshirshëm. Po, jam shumë i mëshirshëm, bro. Ro, po, nuk jemi mëshirshëm kur deni far pikë, kur rri kam prek fell e fell, nuk kur s'ndroj më du me du t'ja shit, do të e masakroj komplet. Nuk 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 kam shep. Po edhe nuk du më Mirë. Pse Edhe nuk merrem me legena o profe. Rob nuk jam çfarë Prit, djali rob. prit, Nuk prit, më njini dakor. ju kur njani në jetë personale, po nuk merrem me legena unë. Po ti je djalë gangster si zhu. Që janë në kush me mburr për te varikarin. Ore bando, ore bando. Ka dhe Jo, bando bando ka qia, qenë dhe live, burr o profe, ka qenë live Rreja seriozisht. pro, rreja profe se më kon kanë një profe që dash nisi të shkot te rajoni ai. Seriozisht ka qenë live, o profe. Ka qenë Po, jo, live, bo. seriozisht. Ka qenë live, o profe, tani Ah, s'ka ishte ndonjë. live banditi. Po ishte live banditi, jo. Ah, okay, po se në rregull, po se- po dakord, po ka qenë live në rregull. Po rreja profa do më na ngulo profe si fol çështu. Po jo, ore, vëlla, po ke qenë live në rregull, vëlla. Janë gjëra shakaja me rrop shtëpi. Ore ti po ke qenë atje, ai të ka parë me sy, a kupton? Ore, okay, okay, unë jam Ku e di unë çfarë Ti ke mendon ka, se ti e fol me shaka, ti, ti e fol me shaka, ti e fol me shaka, po ja shif shaka çfarë ti bëj policisë, se e di si më shohin më profe. Të të shikojnë janë duke nga parë tani. Po, profesor, po lene atë muhabet, o profe. Jo, ore, ose do Edhe të po s'pa, edhe po s'pa policia bëjnë screenshot këta vëlla. Ja, bëj kështu screen record. Po, Po, biro ma- mund të them eh, kanë vajtur me banditin, ishin bashkë në hen. Qa do bëj policia do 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 ta ndaloj. bëj një ekspertizë, prap. Do e shohin, po s'ke kokë ti për shkun hon as banditi. Të shohin kokën këta profesor. Ndoshta, ndoshta. Pasha kokën e familjes, o profe do ta them i gjonë shtu, ty e ulësit. Pasha kokën e familjes, veç mos ti që kysh, shida, shida, shida koprat e zeza në qarkullim, se edhe për çfarë të shamës ja u kanë bën juve do ju kisha marrë me kamer. Po mirë, o banditë, sigur sigur të thënë një herë një javë, 24 orë, nuk çfarë do të bëhet, s'ka shtet çka kishe bë. Ah. Ose Veç unë e dhaj zoti i madh atje sipër atje. Vetëm unë e dhaj. Çfarë të ndodhi për 24 orë, thuj nuk quhet. Veç vetëm vetëm ai e di. Ai i ka bërë ikse. Rreja profe se nuk nuk ka mo. Nuk ka mo, nuk ka mo, Risi jo jetën e bandit, mos po çdo bandit. shqiptar si bon, jo jena shqiptar, jo jena prej Malësie, jo jena prej Ne janë krejt varikarë në bishë, vetëm llafe ka në rob, krejt spionojnë, krejt janë Jep, dyshim. jepi, shijo jetën e bandit se je çun i ri, mos u merr Kemi, më me. e kemi parë e bando, i kemi parë. I nxori koha të gjithë. I tregoi kush është kush. Do të bëjnë si pidha, do do janë pjanë. Te, edhe Mundohen, mundohen burrat, mu, sa vjeç je profet, je Olsi, jeni çuna, jeni kategori sipër me, i dekat jeni sipër me, ju besoj. po. Ja shifsha të mundohesh ti mu me mul, mu me malon tekun para publikës, me thonë, e, u thot banditi prej Olsit, dhe me thonë, nuk ke ma vlera për burrë ti për mua. Po E di si çfarë? shokun ti. Po çfarë Komplet, thua, po? Po komplet thonë me vete, qa cop varikar, se vjesh ka të më mba mu këtë gjeste, e kam do. Direkt automatikisht nuk të marr ma për gangster, as të marr për të fort, as të marr për asgjë. Është më se, Zero. është më se normale. Edhe të Ore bandit, jo. Planet. Gjithë se cili duhet të merret dhe ta masi forcën me kategorinë e tij. Është një lloj si të dalësh ti dhe të kapësh një fëmijë aty jashtë. Edhe ti thosh hajde bëjmë bashkë kush është më i forti. Po Në pse? qoftë se je, duhet të gjendesh kategorinë Po tënde. profe. Për mendimin tim forca, forca matet kur ke hall të madh. Jo, Ore, ajo se do më s'diskutohet. bodi gangster TikTok, valla. Ore, ajo s'diskutohet. Ore. Se ne jena i moshi i dim pasojat e, e forcës, valla. Ore, Nazar, gjej një sekond. Tani unë kur i di pasojat, kur e di ku më çon mu problemi, unë mundohem t'i rri larg. O Nazar, gjithë se Se unë cili e di ku më çon, valla, do të çoj në burg ose në vorr. Po, ajo Kështu që më mirë i rri larg. E mira është të qëndrosh larg problemit. ore. Ta po them, pra, prandaj i O rri Nazar, larg. se- madje madje. Ne, ne e dim ku na çon. O Nazar, madje madje. E mira është që të jesh gjak ftohtë edhe kur të ndodh një problem. ore. Po s'bo, po s'diskutohet profe. Që mba që ti gjesh mënyrën për ta mbyllur me qetësi. Po pra po, gjoja jeta, jeta është me jeta është me, me faza. Nuk më intereson fare për të. Jeta është me faza o profe. Se ne kur As kena ka qenë bo 20 gjë, vjeç, as kam punë. unë kam qenë 20 vjeç. Tim ku kam menu gjë o profe, ku diskutohet o qa, direkt. Bravo, e Ku kam e shkova kam llafin 25, që t'ja u shpjegoj e edhe me unë emra, ti unë ula se një mos dy mendoni. pllaka, se thosha prite, pe i ke vari kaj me këto laskara do me enë. E ke parasysh? E di e, e di Kurse çfarë kuptimi sot, ka do me thonë. Vetëm kur më ço zorri e bëj veprim, a kupton? Normal. Kështu profe. E kam kuptimin për shembull Jeta si është me faza, Aroni, profe, nuk si është. Aroni si ti desh me më fut në intrig me Aleksin. Bravo, me statipa e komunet. Si Aleksi si do më ta lënë tekun këtu, si ai tjetri atje. Janë do kohë krashtu si ju duket vetja perëndërore që mundohen me ta lënë tekun në dorë, e kam kupto. Di me ne na dikushi na ty të bëjmë dëm. Kupto? Por në momentin që mu ti më bën dëm po pjellsame, se ma bë ti mu dëmin, po ku ku do shkosh se mu po. Se Ore, s'ma kanë dom- bë deshi dom dash. i bë kujt dush, o, ba- o bandit. Në qoftë se nisësh për t'i bë dom, po është puna pasoja duhet me ditë. Bravo. Se Tani ka dhe pasoja domi, o vëlla, mos kujtoni Tani pse u mërzita unë, kesh mërzit i farë kohë me atë tipin, kesh mërzit se këne më edhe muhabet, këne ishte të paguajt 30.000 euro të, të shokët si i kish njohur në burg, që një javë, a kam kupto, të dhon 30.000 euro për adresë të Nuk banë. futesh dot. ore. Tani banda, Prandaj. s'ke nevojë të me dhon lek për mua, se unë tregoj ku jetoj vetë, nuk ke nevojë ti mu më nxitue. A kam kupto, me mbrajm besë. Se si e burr po mbrajm nga mbrapa. Hajde nga para bish. Si Hape thotë live, e zoti Çela, se nuk futesh Ore dot. tani, dëgjo, një edhe një gjë ta dish ti. Ai që nuk të vjen dot nga para, mund të të vjen nga mbrapa. Ore. S'diskutohet. Se da se s'vin nga para, nuk vin as nga mbrapa. robt. Ore bando, dëgjoj një sekondë dëgjoj. Për të ardhur dhe mund të të vijë edhe nga mbrapa, nuk të vjen dot ballë për ballë. Një zgjidhje do ta gjej bando, ti mos prit me çdo person që të kesh problem në jetë. Tek e tek, hajde. Po jo, Ka ore, ashtu s'të ka vi i dot koha tek e atje. tek. Rob, rob të profe në jetën time si kom prit nga para. Krejt të gjithmonë i kom prit nga mbrapa, pa marak. Prandaj të them, kështu që mos ec me atë idenë që të më vi tek e tek përballë, po jo shak. E kupton, kështu që Rob shtëpi kam qenë në Tiranë, e, kam qenë çdo lloj vendi ku s'kam, o ku s'jam kanë, e ka e kam marrë vesh se jam filani, çfarë ju kam shku, kum kanë pa ka një, kam shku te Nozi, kam shku në çdo vend kam shku vëlla. Se s'k- gjithë kam shef mund Tiranë, bro. Në Durrës Tiranë jam jam aktivitet i lirë unë kur shkoj në Tiranë, në Shqipëri. Gjithkund. S'kam si kom si kom rënë qafë kuj e propën këto. Se unë nuk i shaj çunat që janë tamam, nuk ja u kom shajt kurrë kuj. Kom shajt qëta motërshimat që janë për mu shajt, i kom shajt o vëlla. Se janë do rob që nuk shihen me sy o vëlla. Tjetri lyps pa buk s'motërshim të ty marr gojorën njerëzve vjet po si pjesame më burr. Po i kërë të shifsha rracën. Ik, shif ndjek punën, mos u merr me mu. Qa do më bësh mu presion ti tani? Ti gjithë ditën merr kara në goje, në fund darkë do me bë presion. Tjetri lyps, lyps varikars, thot jam hallexhi edhe të bo si burri fort, në darkë, ai të bo pleshni ai. Në darkë, masi ka lyp gjithë ditën, masi jau ka hangër karin 28 vetave gjithë ditën këtu në live, në darkë të hap muhabete burrni edhe të bo si burri fort. Po ja do punë ore bandit. Do punë. Po nuk ja do punë, mo ça punë është ajo. Ja ta them unë, dëgjoj një sekond. Ja do puna që gjatë gjithë ditës të bëjë atë që ti thua. Dhe në darkë do të kapi dhe ato audiencën që të mendojnë disa njerëz që ky është trim, burrë i fortë, me karakter. Ja do të nesërmen të marri vesh nga futbolli, të pas nesërmen të komentoj Big Brotherin, pastaj të komentoj një gjë tjetër, me një fjalë. Do të një njeri këtu që të mbajë audiencë duhet të ketë 100 personalitete. E kupton, edhe këta prandaj ndryshojnë. A, ka një shprehje o profesor robt e motra, si e thonë njëri shtu rob. Lypsi, po doli në kom të veta robt e motra, ta shtyp kokën. Ta dish. Ore, dëgjoj një sekond. Lyps, tani që ti i quan lyps, aja që ka kapacitetin, ai nuk bëhet kurrë dikush, këtë ta kesh në hundi. Kapaciteti, bando, të çon të bësh një punë që është një punë shumë e shpifur, që ti e quan lypje për shembull. Ka nga ata këtu që nuk lypin, ore, këtu po të lypnin të thoshin 5 euro, 5 euro, 5 euro, do ishin 100 herë më mirë, ore. Këtu bëhet lypje duke rrëzuar fytyrën, dinjitetin, familjen, karakterin, moralin, sedrën, burrërinë, me fjalë. Ai që i ka shitur këto vlla, unë nuk e shikoj si burrë atë ore. Ka drejt Mos të përmend se emra tani, i them unë respekt je djalë i mirë, po si burrë s'e shikoj kurrë. S'kena fituar si lek, se na duhen lek, se sa të bësh një mijë skema për për të bërë kështu. E kupton? Më mirë thuj o vlla, jam hallexhi, kam dalë. Ore vlla, thoj ore, kam ore, ver një target, ula një ditë në bando isha në kafe, edhe bëja qyfyre me këta dhe po më pyesin sa lekë bën kafja. Edhe i thashun që bën 15 dollar. Ça kisha marrë unë? Edhe po bëja shaka dhe ju thash, më hidhni 15 dollar, tash e pa nxjerr lekët e kafes, tash nuk iki. E kupton, e po hidhni këta, kush i ka pele, kush një kështu, kush një ashtu, ben, ato 15 dollar, i thash unë jemi në rregull, faleminderit ika, unë kisha për të ikur. Po bëja qyfyr siç e kam atë tipin kur ma jep kështu truri, siç ma jep mua. Këta nuk bën një gjë të tillë këtu vlla. Që të thoshin që unë do të bëj 100 dollar në ditë, edhe ika natën e mirë. Këta vlla këtu ka njerëz që ore mund të jetë shumë djalë i mirë ai. Jashtë TikToku. Po këtu atë kur e shikon është barbon, është varikari, nuk i ka lënë gjë vetes tij. Me fjalë është degjeneruar komplet njeriu më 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 kur e shikon kështu ta shpif. Edhe ti thoj nuk ka burra, po s'është burrë ai, si duhet burrë ai? Bando, nuk je burrë këtu vlla në qoftë se bën disa veprime që nuk duhen bërë. Këtu mbaj qëndrim qi motrën. U kape me Nazarin për diçka që e teprua të dy, të shau e shave më shumë se sa duhet. U shprehe më shumë se sa duhet. Po s'u fut me me Nazarin. S'ke ça. Me fjalë, po hyre me se unë s'hyj o bandit, as me Moisiun, as me Klajt Kurtin, as me Ballin, as me Rezartin, as me Gucin. Këta më kanë sharë, mua motrën ku ta kenë të gjithë, po nuk hyj me me ta ore. Nuk hyj, më japësh 5 milion euro, e kupton? no? Shpërla, bro. Nuk hyj, o vlla. 5 milion euro të më japësh nuk hyj o vlla. E kupton? Po po, po nuk hyj jo. Nuk e ça hyn mo vlla, s'ka s'ka ngel më burrni pse. E kupton, po çfarë lidhje ka? Shiko Terezino, ta bëftë mbarë Zoti miru pafshim. Po nuk hyj me ore bando, nuk duhet. E jo, po kupton? Ngel më asgjë gjë, pse ka. Ça kuptimi ka vlla? Ça kuptimi ka? Kot. Jo, rob, të mota i qëndrim e ke mojt. Ore, unë kam mbajtur qëndrim, po thuaj se të gjithë. Çela, po ku je, zoti Çela? Si kalohet? Ore, zoti Çela. Dëgjoj sekondën, se nuk e di për çfarë temë jeni, ma bëni Allah. Është temë serioze, vlla, nuk është temë TikTok. Ju ndërpreva, një sekondë, unë jam për temë tjetër, po ju keni temë tjetër. Tani, kur të lozi me mua, na nuk lozim me me ty. Tutje, Jo s'lozi me. Dale, dale, leri s'lozi me kari. Po s'loz me, o vlla. Po leri to vari kari. Po nuk loz, ore. Po lozi me mua, e tjetër. Nuk po los me. Po keni dyth. Nuk los me. Hajde lozi me dënim, vlla. Me dënim, edhe unë, edhe juve, edhe ta shojmë kush e ka publikun mbrapa. Nuk nuk lozi me vlla. Me qa e kena? Kur të lozi me mua, do bëni dhe ju dënim, vlla. Një kur të Me qa e lozish Të me kollitem, të lë lekët, Qa lekët që me edhe njerëzit du të lë unë lekët, edhe ju të thoni mua do ju hedh unë gifte. Të Me gjithë qa e barabar, kemi? vlla. S'ka më. Me, q, me qa e Herën kemi? tjetër djali, qofse ke Herë byth, tjetër, hajde u ngul të treve, herë tjetër. qofse qofse ke byth, Po herë bëni tre tjetër. veta do të ngul me publik. Dëgjoj, Jo të dëgjoj, tre, ej, banditi herë s'është me tjetër ne, do lozi me banditi Luana, është po Jo, e s'kam punë me këtë, vlla, ju ishit për mu temë tjetër. Do Po lozi them me Luana, o djali, herën tjetër, Po po ke them byth. jo me Luana. Kush do vit lozi me mua? Kush do vit lozi me mua, do lozi me dënim. Si do bëj Unë unë s'los dënimin? me ty vlla. Po unë ba unë do bëj unë dënimin. Lere s'los me Po. mua ti karin pjet kota vlla. Se tu Po kollita s'los. unë 200 e ca e ca dollar ty. S'tu kollit Faleminderit. Nazari, Nazari tha do kollitem edhe s'u kollit djali. Nazari Faleminderit, bëri ja kam dënimin. nisur Pablos. Bona dënimin, o shok. Do ta bëj me qethje zero, tek loj. Jo, jo, Hapë loj. me dënim. Jo. Come on, hajde. Hajde, tek loj me qethje zero. Hajde, po ju jeni që dërgoni live-in atë. Tek Tek se lo- dërgoj live-in atë, si janë bot. Ore djali, po se dërgon ti se unë i mbaj mbyllur kërkesa s'ma nis dot, jetë duash. Tani, tek loj Ore, me dale, qethje dale, zero. ona, bëni si kështu tani. Po them, kur të lozi me mua me dënim, na nesër e tutje, të lozi me dënim, të jemi të gjithë barabartë. Nesër në dark, Jo, tek loj ca të qethje lejnë zero. dhe ca të prengës. U. Tek loj me qethje zero nesër në dark. Si me qethje zero, po ti i qethur je, qa të të qethur? Ti i qethur je, vlla. Me prish, Unë me tani prish. me dënimo. Ti ke vlogë e shkurtra. Po ç'më duhet mua valla? Si që Do më ta duhet mua, bëjmë jo, jo, bashkë me këtë vis dënim, me me të heq me dënim. mjekrën. Po çela, dëgjoj sekondë valla. Ti nuk e kupton me TikTokun. Këtë po Jo se diskutojmë. kuptoj më TikTokun unë, o, vlla. Jo, se E lash kupton më. 200 e ca dollar te ty që më hodhën njerëzit. Lash lekët e bukës, o shok. Ashtu i gëzirë, zare, Jo ca të lekës e ca të prengës, gjithë barazim. Ore, dëgjoj një sekondë. Kishe bo dënimin, Ah, djali. pas Po hallën e Klevis, lekëve. vlla, ti nuk e kupton me TikTokun 2026-ën. Vlla, Se duhet të kuptoj bësh. unë. Dëgjoj këtu. I ke bërë update TikTokut? I filloi profesor Po vlla, bëj update. Bëj update të bëri TikTok vlla, sepse nuk Ore i ke bërë Nazar, pse update. su kollite e parë mbrëm ti? Pse su kollite ti tani? Bona Se kollite, dënimin. ja, Elza. Bona Ah, pse su dënimin kollite sot. ti djali? Bëra dënimin sot. Bëri dënimi Ah, sot ti të ai marrësh piu. ti po të shlekët e cica O ti. profesor, po e të bona nxjerrësh e dënimin lek. unë? Po pse e lë me dënim ti pasaj, edhe se bën dënimin në fund. E Unë bona të bëj sot. dhe dënimin si shkërda, të pagoj dhe lekët e unë, edhe unë dalë rruar e qethën. Faleminderit Si o vlla. se punoj po për lekët e profesorin tua. unë. pastaj. Se kështu i bie vlla. Ja, ja, po, atë note për profesori punon. Ore, Klevis, po kemi punuar një jetë për ty, ne Punova punoj se e dica solle për ti ne. situatën, se je ti intrigant Nazar. Patjetër. Po pse e solla Me ty unë? e kam gjithë inatin, ose Nazari ta ka futur. 200 e sa dollar, hajde Le prap, mi. le. Le prap. Po si 200 dollar, Nazari ta ka 100 o futur. shok, jo Po, 200. po, 200 lash, 200. Nazari ta ka futur. Po 100 duhet me të dhonën ty, jo 200. Ore vlla, kur të vit lozi me mua, hajde lozi me mua me dënime. Ta ka futur Nazari, o Klevis. Edhe ju të kolliteni, hajde lozi Si e me ke katër me emrin? dënim vlla. Si e ke Me emrin djall, ke po, pasaportë? Eh, iko të pasha. A e ke emrin Klevis Çela? Hajde. Nesër i ke 100 dollar. Nuk bëhet.